me mjekën endokrinologe, doktoreshën Entela Puca nga Spitali Amerikan 2 për të folur për sëmundjen e tiroides. Por që tani si mbarë, si që normalisht edhe duhet nga marveshja e fjallet, qëfar gjëndra e tiroides dhe funksioni i saj? Përshëndetje Bita, faleminderit për ftesën. Atëherë, gjëndra tiroide është një gjëndër e vogël, rreth 20-25 gram, e cila gjëndet në pjesën e përpashme të qafës dhe detyra kryesore e saj është prodhimi e hormoneve të tiroides. Atëherë, përse na shërbejnë edhe këto hormone të tiroides? E rëndësishme është të theksojmë faktin që çdo qelizë e organizmit ton ka nevojë ose si të thuash ka vend veprimi për hormonet e tiroides. Kjo do të thotë që organi tiroides është një organ jetik. Domethënë pa gjëndrën tiroide ne nuk mund të jetojmë. Dhe ndër funksionet më kryesore të saj është që nga nxit sintezën e proteinave, ndikon tek rritjet e të zhvillimit duke filluar që në jetën intrauterine që te bebi në që ndodhet në barkun e nënës ndikon te zhvillimi neuropsiqik dhe më pas lindjes edhe në rritjet dhe në zhvillimin është hormoni kryesor i metabolizmit, si të thuash është bateria e organizmit tonë dhe prandaj dhe shpesh njerëzit që kanë një ulje të funksionit të gjendës tiroide karakterizohen me një rritje në peshë. Ndër funksionet e tjera është, si të thuash, nxitësi kryesor i punës së zemrës, ka dhe shumë funksionet e tjera. Fakti është që përdesa ka vend veprimi në çdo qelizë, do të thotë që çdo organ i organizmit ton afektohet nga ndryshimet të prodhimit të hormonit të tiroides, qoftë të pricës apo qoftë edhe të mungesës së saj. Problemet më të shpeshta që mund të ndodhin? Po, do të thënë, së pari është mungesa e hormonit të tiroides ose si të thuash gjendra tiroide ose hipotiroidizmi si term, gjatë së cilës gjendra tiroide prodhon më pak hormonet të sajt dhe është një patologi që themi prek rreth 5% të populatës dhe femrat janë më shumë të prekura nga hipotiroidizmi në krahasim me meshkujt. Duke thënë një 5% ne mund të themi që një në 20 individ afektohet nga mungesa e hormonit të tiroides. Opozitarja e hipotiroidizmi është hipertiroidizmi, në këtë rast gjenda tiroide është hiperaktive, prodhon më shumë hormone, kjo është më pak në përqindje se sa hipotiroidizmi, por edhe këtu përsëri femrat afektohen më shumë se sa meshkujt. Po si shpjegohet që për të dyja raste, domethënë gjendra tiroide, po themi më probleme mund të ketë? Para pëlqen më shumë seksin femër, domethënë akoma nuk është se vënë pika mbi i që të thuhet që është ky shkaktar, mund të jetë lidhur edhe me hormonet femërore, por kjo është fakt që gjendra tiroide prek më shumë femrat se sa meshkujt. Dhe patologjia e tretë më e shpesht janë edhe nodujt e tiroides. Nodujt ose formacione nodulare brenda gjendrës tiroide. Dhe, si shpeshtësi janë, shumë shpesht në paraqiten pacientët që thonë kanë vënë re në pasqyrë një fryrë në regionin e qafës ose janë thonë familjarve. Dhe kjo paraqitet rreth 5% të popullatës pa ju nështruar një ekzaminimi. Në momentin që neve i nështrojmë një ekzaminimi imazherie dhe ekografia e cila është ekzaminimi më i thjesht, jo me kosto, pa rizatime, shtjesht me ultratinguj, përqindja mund të shkoj dhe 50-60%, për shumë, në qëse neve do bëjmë në salë qimi. Vërtet, i bje, do më thënë një në dy. O unë e kemi. Ose po të bëjmë në salë tuja, do më thënë rreth 50% mund të dalin me formacione nodulare. Por që, jo të gjitha janë... Kjo është fatmirësisht, jo të gjithë nodujt janë problematike, sidomos për procesin e malignitetit. Dhe mund të themi rreth 5-15%, në më shumë të 10% që mesatarisht është që probabiliteti që këta nodulit të jenë të këqinj, ose malinje, ose kanceri i tiroides. Dhe kjo është ajo që neve në ngrovë, saherë që neve denosikojmë një nodul të tiroides të pacienti, që ajo të mos trembe, të mos panikohë, që o bo bota shqiqar kam, duke ditu që 90% e nodullëve janë të mirë. 10% që dhe paset të bëjmë workoutin në lidhe me këta nodullë për të vazhduar mëtej që do t'i nështronë kirurgjisë apo jo. Po, qofë në rasin e hiperfunksionit, apo të hypofunksionit, apo të nodullëve, qëfar ndjejmë, dhe mësi cilat janë simptomat, si e konstatojmë? Po, atere, këto du t'i ndajmë si pas hiperfunksionit apo hypofunksionit të gjëndës tiroide. Në rasin e hypofunksionit, ankesa më e shpesht, pacientët thonë që është një lodhje përgjithshme trupore, ndihen përgjumër. Ka një shtim në peshë, është goxha evident e shtimi në peshë, farje të lëkurës, rënje të flokëve dhe farje të flokëve, ullje të frekuencës, do me ullje të punës e zërmë, si të thuash, organizmi është në një slow down, do me një aktivitet më të ullës, e sa në aktivitetin ditorë, mund të kemi të shregullimit e femra, të shregullimit menstruale. Do me thënë, shenjat klinike janë të gjithashme dhe asë njëra për këtyre nuk mund të thuash që është specifike, që
Në momentin që ti më thuash një ankesë, të them që ke mungesë të hormonit të prodhimit të tiroides, prandaj dhe shpesh njerëzit edhe neglizhojnë, për shembull ne mundohemi t'ia vëmë, për shembull nëse është një nën që me fëmijë të vegjël thotë, jam me lodhje sepse nga lodhja. Apo në këtë situatë gripra, viroza, gjitha edhe ja. Gripi, domethënë gjithmonë dhe prandaj shpesh edhe shkojmë edhe më me vonesë në diagnostikim. Ndërsa në rastin e hiperfunksionit të gjendës tiroide është e kundërta. Do të thonë pacienti është më energjik, do të thonë mund të bëjë çdo gjë, ka një shtim të oreksit, karakterizohet me një rënë në peshë pavarësisht se ka një shtim të oreksit, lëkura është më e lagështë, do të thonë është tamam bateria e tij është high, nuk është në krahasim me hipotiroidizëm, paraqes çrregullime të ritmit që nga tërëurat e zemrës që shkojnë frekuenca më shkojnë mbi 100 deri në çrregullime në mosha më të mëdha mund të fillojnë dhe një fibrilacion atrial. Djersitje të shtuar, mund të ketë një tremor, një dridhje të trupit. Do të thonë, larmia e ankesave dhe në rasin e hipertiroidizmit është varësi të organit që është prekur i ka ndjeshmërinë më të lartë në rasin e hiperprodhimit të gjendrës tiroide. Dhe ajo që i diagnostikon, do të thonë, hapi parë për të vlerësuar se kemi prodhime të pritës apo jo të hormonit të tiroides, janë analizat e gjakut. Në rasin e hipotiroidizmit, që është kjo mungesa e hormonit të tiroides, në këtë rast është TSH-i. Është një analizë gjaku shumë e thjeshtë, nuk ka nevojë që pacienti të jetë esër, do të mund të bëhet në çdo lloj momenti të ditës. Por që kushon, do të bën atë analizën e përgjithshme, po, për gjakun bëhet apo duhet ta specifikosh, ta kërkosh specifikohet që do të thotë një fet TSH-i ose TSH-i që quhet ndryshe dhe hormoni që stimulon tiroiden, faktikisht ky nuk prodhohet në gjendën tiroide, por prodhohet në një gjendër të vogël që gjendet në kokë, dhe si të thuash ai është komanda e të gjithë gjendrave në organizmin tonë. Dhe në momentin që gjendja tiroideve fillon të mos prodhojë sasinë e duhur të hormonit të tiroides, ky rritet në nivelin e gjak për ta stimuluar më shumë, për të kompensuar. Dhe për sa kohë që nuk prodhohet sasia e duhur, TSH-i vjen duke u rritur. Dhe si të thuash, ky është hapi i parë që ne dhe bëjmë në screening. Domethënë si për thuash për ta kapur tiroiden, nëse TSH-i del normal, ne stopojmë, nuk ka nevojë që të bëjmë analizat e tjera hormonale. Në momentin që ky del jo normal, atëherë ne vazhdojmë dhe masim hormonet e tiroides që janë të treshit dhe të katra. Në rastin e hipotiroidizmit, në patologji më të shpesh, kemi tiroiditin Hashimoto. Dhe në këtë rast është e rëndësishme matje disa antitrupave, që janë antitopoja dhe në më pak përqindje më të ulët dhe antitg-ja, të cilat janë antitrupa të cilat dëmtojnë gjendrën tiroide dhe përpasoj ulet prodhimi i hormoneve të tiroides. Ndërsa në rastin e hiperfunksionit, përveç prodhimeve hormonale, është e rëndësishme që të bëjmë edhe një farë diagnoze se nga se na vjen. Nëse në rastin e hipotiroidizmit më i shpesh thash ishte Hashimoto, në rastin e hipertiroidizmit mund të kemi Graves disease, që është e kundërta e Hashimotos, edhe në këtë rast kemi antitrupa që e nxisin prodhimin e tiroides. Mund të kemi noduj, të cilët mund të jenë noduj që prodhojnë me tepris jodit, mund të jenë strumat multinodulare. Rëndësishme është të kuptohet nga se vjen. Nga se vjen, do të thonë është rëndësishme sepse edhe mjekimi i tyre pastaj është i ndryshëm. Në tre shtyllat kryesore që neve kemi pastaj për trajtimin e hiper ose të hipotiroidizmit. Në lidhje tek pjesa e mjekimit të hipotiroidizmit është shumë i thjeshtë, në sensin që mjafton që të merret një lloj tablete e cila do të merret esëll në mëngjes dhe në rast e tiroiditit Hashimoto probabilisht pacienti do ta marrë gjithë jetën. Kjo si të thua është një çik pjesa pak më e bezdisë kur neve komunikojmë me pacientin, domethënë kjo fakti që duhet marrë gjithë jetën. Duhet marrë gjithë jetën. Por ama nuk është se është domethënë që do të japi probleme të tjera ose që të agravohet, të shtohet. Kjo është e rëndësishme sepse ky medikament ne shpesh e quajmë jo terapi medikamentoze, sa terapi zëvendësuese. Që ne do të thotë, neve na mungon një hormon në gjak, ne fatmirësisht është zbuluar medikamenti që është sikur e prodhon në gjendra tiroide, është në mënyrë sintetike. Domethënë për sa kohë që neve e marrim në nivelet e duhura duke monitoruar me analizat në gjak që të shohim që jemi brenda normës, nuk kemi asnjë lloj efekti anësor dhe mund të merret gjatë gjithë jetës pa asnjë lloj problematike. Kjo ishte në rastin e hipotiroidizmit. Në rastin e hipertiroidizmit kemi modalitete të tjera. E para është terapia medikamentoze, që edhe ajo ka të mira, do të thonë kanë dhe efekte anësore dhe duhet bërë monitorimi i shpeshtë i tyre. Pastaj kalojmë te terapia me jod radioaktiv. Është një terapi radikale që neve në këtë rast përdorim një jod, do të thonë duke qenë jodi një si të thuash strukturë që tiroidea punon e njeh, duke qenë radioaktiv, ai ngec brenda në tiroide dhe duke qenë radioaktiv e shkatron dhe bën një si të thuash një kirurgji pathik në këtë rast. Dhe ka indikacionet e veta në rastin e përdorimit dhe pastaj ndërhyrja kirurgjikale mbetet zgjidhja pastaj përfundimtare më radikale me anë të cilës neve bëjmë heqje të tiroides në varësi të diagnozave, mund të heqje të njërës anë, mund të jetë tiroidektomi totale në varësi pastaj të diagnozës dhe kjo hyn në terapinë radikale të gjendrës tiroide.
por që beso një përqindje shumë e ullët shkon drejt e... Shkon drejt kirurgjis. Drejt kirurgjis. Nuk është se gjithë pacient që ne na paraqitet me nodull, pa tjetër duhet të qojmë në kirurgji. Indikacionet më të shpeshta për kirurgjin, së pari janë në rasineve kur na paraqitet nodull në tiroide, dhe në këtë rast është ekografia që na vjen shumë në ndim, që na përcaktojmë, kemi një nodull, kemi shumë noduse, përcaktojmë karakteristika, do më thëmë bëmë një farë pikëzimi që të përcaktojmë ka dyshime për malignitet, sepse sfida që neve kemi në momenti që neve na shfaqet një nodull është përjashtimi i malignitetit. Dhe pastaj jemi në një rrugë më të mbarë për të ndjekur dhe për të bërë follow-upin e nodulit. Dhe në këtë rast, në bazë të ekografisë, ne përcaktojmë se cilat nodule do t'i nështrohen pasaj biopsisë, që është një procedurë e thjeshtë, që normalisht kryhet në kushte ambulatore, nuk është se ka nevojë që të shtrohet, zgjat rreth 10-15 minuta, nuk është e dëmshme, sepse ne shpesh e hasim tek pacientët në momentin që i themi citologjin ose biopsin, do të thonë direkt rriqin mos ta ngacmojmë, do të thonë është një farë bariere midis mjekut dhe pacientit në lidhje me biopsin, por ajo është një procedurë shumë e sigurt dhe mundësitë e komplikacioneve janë shumë të ralla. Dhe në varësi pastaj të përgjigjit që na vjen nga anatomopatologu, ne përcaktojmë ky nodul ose në këtë rast ky gjendër tiroide me nodul se duhet të nështrohet kirurgjisë apo do ndiqet konservatorisht me ndjekje ekografike çdo 3-6 muaj ose çdo 1 vit në varësi të nodulëve dhe pastaj gjatë ndjekjes ne shohim a mund të ketë nevojë për kirurgji më vonë apo jo. A mund të flasim për tipologji të popullatës që janë më të rrezikuar? Ka një probabilitet më të lartë për të prekur? Po, do më nësi që thashë për para, femrat janë më të prekura nga gjendra tiroide, është mosha si faktor. Do më thënë, ideja është që përqindja mundësia shfaqjes patologjive të tiroides, kjo sidomos edhe për tek nodulit, është sa më shumë që rritet mosha, aq më shumë rritet dhe probabiliteti që të na shtohet i shfaqja e nodulit të tiroides, dhe pa dyshim është pjesa e predispozitës genetike. Është shumë e rëndësishme. Prandaj dhe shpesh pacientët që kanë të afër familje, sidomos të shkallës së parë, mirë është që të bëjnë shpesh kontrollet të tiroides dhe pasaj në varësi të kontrollit të parë, përcaktohen edhe nevoja. Pra, është e mundur që edhe të parandalohet në qoftë se e kap më shpejt apo? Do më thënë, tek parandalimi, ajo gjë që neve, sepse shumë e rëndësishme në mjekësi të parandalosh se sa të trajtosh. Në lidhje me gjendën tiroide, ajo që çanë mund të parandalojmë janë deficiencat jodike. Dhe sot në botë, domethënë ka shtete që e kanë, domethënë nuk kanë më probleme me deficiencën jodike. Në Shqipëri dhe ne kemi qenë me deficiencë të rëndë, kemi kaluar në deficiencë të mesme, domethënë futja e kripës së jodizuar, domethënë ka filluar që neve të mos afektohemi më me probleme të deficiencës jodike si ka qenë para 10 vjetësh, 20, 30 vjetësh më përpara. Dhe kjo ka filluar që me nënën gjatë shtazanisë që është rekomandueshme marrja e tabletës së jodit, jodoksit, një tabletë në ditë që ta marrë gjatë gjithë periudhës së shtazanisë dhe gjatë gjithë periudhës së ushqyerjes me gji, domethënë neve këtë rekomandojmë fuqishëm dhe rekomandimet i kanë shkuar dhe ginekologët, edhe nëse nëna shtazane nuk ka shkuar tek mjeku endokrinolog, ja rekomandon edhe ginekologu marrjen e suplementit të jodit dhe më pas gjatë jetës në përdorimin të kripës së jodizuar janë masat kryesore që neve të parandalojmë deficiencën jodike. Ndërsa tek tiroiditi Hashimoto mund të themi që nuk mund të bëjmë asgjë për parandalimin, por mund të bëjmë një gjë që duke kontrolluar shpesh për shkak tek femrat thuhet të paktën sipas shoqatës amerikane, pas mos është 30 vjeç duhet filloj, do të thotë 35 vjeç duhet jetë kontakti i parë që të bëhet një vlerësim i gjendës tiroide. Dhe më pas vlerësohet, nëse det çdo gjë normal mund ta lëridhë çdo 5 vjet, por gjithmonë varet nga si është përgjigja e rezultatit të parë dhe duke arritur që të bëjmë këtë, ne nuk mund të parandalojmë Hashimoton, por kemi mundësi të parandalojmë stadin e diagnostikimit dhe të parandalojmë komplikacione që neve na vijnë nga një diagnostikim sa më i vonshëm. Do të thonë, prapë kemi mundësi që çfarë të bëjmë në lidhje dhe duke ditur predispozitën gjenetike, kontrollet sa më herët do jetë masa kryesore që do të bësh. Një stad më të hershëm. Ndërsa për deficiencën jodike, patjetër domethënë që ka vend përdorimi i kripës së jodizuar, ushqimeve të detit, peshku, frutat e detit. Këtë do të pyesa që edhe mënyra e të ushqyerit edhe stili i jetesës ndikojnë sepse jodi nëpërmjet këtyre produkteve dhe konsumimi ditor i tyreve është i rëndësishëm. Si për shembull themi vajtja në plazh për shembull, do të thotë është një mit akoma. Do të thashë ajo ka rënë sepse ti për shembull në plazh mund të shkosh 2 javë, 1 muaj, por gjendja tiroide ka nevojë për jodin gjithë 365 ditët. Ose për shembull do të kishim pacienta që të paktën ato 2 javë, 4 javë diçka i ajrit detit, jodi që themi ne. Ajo ndikon për mirë.
Për mirë. Por për tekmarrja jodit janë këto të tjera që duhet marr ose dhe produktet e detit, patjetër do të thotë shtimi i konsumit të tyre, po për shembull ne kemi pacientë plot nga zona bregdetare. Që i kanë këto probleme. Meqenëse nuk do kishim probleme të tiroides në këto zona. Por që gjithsesi, do të thonë rekomandohet fuqishëm sidomos grat shtatzane, ushqyre me gji te fëmijët të jetë sa më mirë marrja e jodit që neve të mos kemi më breza, do të thonë vite që na vijnë të mos na ekzistojë më deficienca jodike. Këtë e kemi në dorë, që, po, që këtë e parandalojmë. Kjo mund të parandalojë dhe të korrigjohet totalisht. Ne parandalojmë stadet e vonshme dhe komplikacione që na vijnë nga patologjitë e tiroides. Në fund fare doktoresha me disa këshilla? Atëherë, nëse kemi të afërm në familje me sëmundje gjenetike dhe është gjenia femërore, 35 vjeç minimumi të jetë momenti i parë i bërjes së një kontrolli të tiroidit. Mund të bëhet dhe më herët ose për shkakun mund të vërej një formacion nodular të thotë jo nuk kam mbushur moshën 35 vjeç, nuk do shkoj. Do që e konstaton me dorë, mund ta vëri re përpara pasqyrës, mund t'i thojë një familjar ose në bashkëbisedim me shoqen që unë bëra një kontroll tiroides, dola me këtë problem, prap mund të shkohet. Do të thonë nuk është se janë ekzaminime invazive që ne vetëm mendojmë t'i vëmë në peshore duke bërë këtë a dëmtoj apo jo. Është shumë e thjeshtë, ekografia është e thjeshtë, e lirë si ekzaminim pa rrezatim. Domethënë ne vëm këtë kufirin, por unë do thosha duke qenë që gjendra tiroide është sëmundje e çfarë do lloj moshe, domethënë nuk është asnjëherë vonë që në një moment të caktuar ta bësh. Po 35 arsye e detyrueshme. Si e detyrueshme që mirësh që ta bëjmë, sidomos kjo flitet më shumë për tek femra dhe në rastin e hipotiroidizmit, sepse nuk është se ka një gjë unike që të thuash nga të gjitha shoqata që në këtë moshë këtë, në këtë moshë të, por më shumë është vendosur kjo në rastin e hipotiroidizmit. Këshill tjetër, se nisëm me këto, do më pra që kush e ka genetike, mosha 35 vjeç, që duhet bëj këto analizën. Nisën përdorimin e kripës e jodizuar, dhe të mos ambajmë të hapur, po gjithmonë tjetë e mbyllë, sepse na avodhon edhe jodi, dhe në këto besoj që janë të mjaftushme. Pasaj të paraqitet e mjeku dhe pastaj çdo gjë është në dorën e doktorit. Vion varësisht doktorit. Të falenderoj doktoresha edhe juaj që na ndoqët. Shihemi.